Këtë të pram në drejtësia në Kosovë ndiqë një reportajin ekskluziv për përfshirën e zyrtarit e policisë së Serbisë në transportin e drogës nga Shqipëria, cilat metoda i përdori prokuroria shtetit për ta zbuluar vendodhjen e grupit, çfarë dyshime shquan policinë në zbulimin e bunkerit të drogës. Ndiqë një intervistat ekskluzive me njerëzit të cilët e hetuan ngjarjen, pamje dhe detajet që nga planifikimi e derit tek përfundimi i aksionit. Drejtësia në Kosovë çdo të pram nga ora 22:20. Dhe repriza të hënën në mesditë.